Presidenti Roosevelt është për destabilizuar Ballkanin. Mund ta nisë nga Shqipëria, e ka nisur nga Kosova. Situata në veri të Kosovës është evidencë që në interesat të Rusisë i del qartësisht llogaria, hapur një front tjetër për të destabilizuar perëndimin duke cënuar Shqipërinë e Ballkanit dhe janë të investuar në këtë drejtim. Edhe ky rast është evidencë më shumë na dëshmon për këtë fenomen. Kuptohet që rastet e tilla ndodhin për arsye në mallore që kemi një qeveri e prekur rënd nga korrupsioni dhe po kështu është e provuar që korrupsioni dëmton të gjitha institucionet përfshirë ato të sigurisë kombëtare. Ditë më parë, dhe më falni ta sqaroj këtë se është shumë rëndësishme, ditë më parë qeveria kaloi një ligj për ndryshimin e statusit policisë ushtarake. I vetmi ndryshim ligjor dhe e gjithë iniciativa kishte të bënte me ndërhyrje në ligj për t'i hequr të drejtën policisë ushtarake që të mbrojë pronët e ushtrisë dhe për t'a vënë policinë ushtarake në statusin e mbështetjes të ndërhyrjes qofse dëmtohen pronët e ushtrisë.